Mam dëgjo pak se kam një goxha lajm. Ej, di çta më thuash të keqet, mami, lëre, se të pash që po reflektoje. Do martuash me çupën e maq, ose di? Është si sorkade, është çupë shumë e mirë. Ka lindur në erë, se ka jo, po shkollën e ka bërë në Tiranë. Po ima qatë bje në maqës, qa po thua, po të tregoj se kam një plan që të zjeroj aktivitetin time dhe të hap një studio në time si biznes. Pastaj, me kalimin e kohës, të siguroj klientë dhe të bëj biznes fitim prurës. Por i ore, ditë ziri, ku mervesh ti nga këto gjëra, ku mervesh nga kalemi ti ore? Ti shkon të blesh buka ty edhe nga trosh me le këto ditë zi, ja va. Po mirë me nuk është aty problemi se këto i zgjidhin, po më thuaj njerë si të duke si ide. Po për që do bësh, me që do t'i nxjerësh lekët? Ta një koncerte nuk ka, dasma nuk ka, me që do roshti? Apo me lekët që kemi vën poshtë dy sheku për dasmën të ndo, ditë zi, e? Ne, se për të bërë llogaritë e shtëpisë ne marrim guvernatorin. A pika të rëndë ty? Jo kështu me gojë të thanë, të jepet, po, vër. Po faturat kush i paguan, i tati paguan. I bie Tiranës kryqe tërthor. Nga La Praka dërë në kombinat aty 100 fatura ti, të dyqani Mozës poshtë, edhe aty mundësisht nga tro rrugën, të përton. Ma, shiko, që të mos mërzitesh edhe ti, ta kam shpjeguar që posta shqiptare e ka lehtësuar gjërat për biznesin. Çdo kush mund të paguaj të gjitha taksat në një vend edhe në të njëjtën kohë, pa u dashur që të shkojë nga të katërta anët. E? Si të thera, mëra? Po posta vetëm për pensionet është modici? Prap të ta shpjegoj këtë. Përdoret për taksa lokale, për sigurime shoqërore, shëndetësore, tatim fitimit, TVSH, tarifa doganore, e ku ta di unë se çfarë. Nuk duhet më që të paraqitesh në shumë institucione, vetëm pranë postës shqiptare, e cila ka një one stop që i paguan gjitha detyrimet. E po mirë, pyet ti njerë mos të gjejnë edhe ndonjë nuses, e? Do mos të? U rritë ti tani, mbaroj ka që ishte filmi, do nuse ti, lërë maman, mjana ty. Mamaja, gjithmonë flet keq, mamaja, nuk di mamaja, nuk mervesh mamaja nga këto punë, tani do t'apësh biznesra, do mos do t'i ikësh nga shpia. Jo me jo, nga shpia nuk i iki, mami, po nusen të lutem shumë, a mund t'a gjej vetëm kaq. Do gjesh nuse ti, po, se s'të përqeu qupe maqos ty, po, faje ti ka ytat, se mrangoja për dhe, ytat ti ka faje që të latë bësh aktor. Po, që lidhje ka kjo, moj? Po, të mështë, të duron nusja kur të shikon që ti bën gili-vili me gratë të tjera në skemë. Po, me më tani nuk më duron, do gjej një nuse që të ma kuptoj profesionin. Këtë do gjesh që ta kuptojt? Po, kush mund ta kuptoj profesionin tim? Një tjetër aktore, për shumë. E zesa, më sil aparati se mu ngrit tensioni, po të them.